Ish kryeministri Sali Berisha u porlot teksa mbajti fjalimin e lamtumirës për ish presidentin Enver Bujar Nishani. Pas omazheve të mbajtura në presidenci, ish presidenti Nishani u përcol për në banesën e fundit në sharr. Aty familjar, miqet e afër mes tyre dhe ish kryeministri Sali Berisha mbajtën një fjalë lamtumire. Në një moment Berisha u shfaqi për lotur dhe ndërpreu fjalën e tij. U prefsh në paq. Pacea dhe mëshirea Zotit le të bie mbi ty. I le të qoftë dhe u i tokës tonë lamtumirë.